Muajt e verës gjatë viteve të kaluara kanë qenë një mundësi e mirë për angazhime sezonale dhe nferizaj dhe kjo dukuri ishte mjaft e shprehur, por si vjet rrethanat e pandemisë kanë ndikuar që të mos ketë shumë interesim të bizneseve për të kërkuar punëtorë gjatë muajve të verës. Drejtori i zyrës rajonale për punësim në Ferizaj, Naim Gashi, tregon se ka një rënje edhe të ndërmjetësimeve për punësim në sektorin privat, mirë po punë kërkuesit e kualifikuar kanë mundësi inkuadrimi. Këtë vetë nga ka dëntu shumë si qytetarë dhe më hëmë si punë kërkuese, punë dhëns, pandemija që ka fillu dikun me ka gjysa e marsit, mund të them dhe disa muaj nuk kemi punuar fare, kështu që gjitha bizneset kanë qenë gati të mbyllura. Këtë vit kemi pasë 2400 punë kërkues të rinë në sistemin tonë, ku prej tyre dëmonë kemi pasë kërkesa vendet lirat punës, kemi pasë dikon 195. Gjatë atyre muaj, do të thënë prej marsit deri në qershor, nuk kemi pas aktivitete, përveç aktiviteteve të regjistrimit të punë kërkuesve të rinj dhe atyre të cilët kanë qenë përfituar nga pakoja 15 nga 130 euro, të cilët si parakusht për të aplikuar për atë mas, kanë qenë të obliguar të vinë në zyrën e punësimit dhe të regjistrohen si të papunë. Bizneset tani më kanë filluar të punohen, kanë filluar të hapin vendet e lira të punës, mirë po me një kujdes të shtuar dhe me një kujdes të veçantë, për arsye se masat ende janë në, do të thotë masat që nuk mund të punojnë brenda, janë ende aktive dhe kështu që vendet e lira të punës të cilat po i hapin në zyrën e punësimit, janë ose me gjysme orari, ose me kontrat me afat shkurt. Kështu punë sezonale si viteve tjera nuk ka pas, pasi që kohën e verës, bashkohën e verës, kur është dashtë fluksi punëve të jetë më i madhë, në e ka dëmtu dhe të të ka ndërprej pandemia apo COVID-19. Dhe me gjithë vështirësitë të bërit biznes gjatë muajve të fundit në Ferizaj, ende ka vende të lira të cilat janë shpallur përmes zyrës së punësimit. Për kushtet dhe detajet e tjera, punëkërkuesit mund të vendosin vetë nëpër bizneset të cilat po kërkojnë punëtor, ndërsa shpesh ky punësim mund të jetë edhe afatgjatë e i qëndrueshëm. Aktualisht i kemi dikon 25 vende të lira të punës, kemi në sektorin e shëndetësisë, në sektorin e tregtisë, sektorist, arkator, kemi të gjitha, pothuajse të gjitha lamit. Është e vërtetë sepse punë kërkuesit gjithmonë kërkojnë kushte sa më të mira, punë dhënësit edhe pse kanë vështirësi, do të thotë në bizneset e tyre tashmë edhe më theksume, nuk duket se janë rregullu raportet ashtu siç duhet, pasi që punëkërkuesit me këmbgulësi mendojnë të kryejnë trajnime këtu, do të thonë në qendrën prafësime profesionale të pajisen me certifikatat e tyre dhe të mësojnë, do të thotë, mërgimit për të gjetur një punë apo një pagesë më të mirë. Për derisa tani këtu bizneset balafaqohen me punëtorë, sigurisht nuk kanë edhe mundësi që të krijojnë kushtet apo të bëjnë pagesat e rrugave siç duhet, apo të përmbahen ligjit punës me ditët e pushimit, me gjitha ato elemente tjera që duhet të ketë një punëkërkues me dignitet. Punëkërkuesit Ferizajas të cilët regjistrohen në zyrën e punësimit kanë mundësi edhe të kualifikohen për zanate në qendrën e aftësimeve profesionale. Numri i interesuarve për këto aftësime mbetet i madhe dhe vetutje, por synimi i këtyre të rinjeve është ikja në botën jashtme me këto zanate dhe jo qëndrimi në tregun e këtu shumë për të dhënë kontributin nga njohuritë që kanë fituar.